Amerika këtu. Mirëmbrëma, shikues të nderuar, mirëmbrëma. Që, orë, unë e thom mirëmbrëma. Ambasada. Po shpe jam unë jeni mësu keq me ato se këta esha tona të folë jo. S'ka mirëmbrëma pa thonë na, good evening. Good evening. Gatitu që aty. Good evening. Mirë se erdhët aktorë të nderum të estradës kosovare shqiptare. Njerëz më të mirë qeverisë të Shëretit, Ministrisë Shëretit, Qeveria Lezetit. E, Simon, rrethanat janë këto sonte. Stewardesje, steward i aeroplanit. Aeroplani ka shkon për Zvicër diko. A i ga aeroplanit stewardesja shka pon? Piloti, gra ti mos tani nise që të kush, ti vish kimi këshyrë udhëtarët edhe kimu përkujdes për me i thirrë, me i sistemu nëpër karrika etj etj. Flutra, Po. je udhëtare, një udhëtare ashtu e lteme që i ka marrë krejt sendet me veti, edhe rolin e gjylës. Hiç mos e zgat, si thush gjyla. Hasan, ndash mi marrë vizën e Amerikës, sonte kemi bu një rol të ri që s'ke bu asnjëherë, me i bindë edhe ambasada tjera që ti di me lujtë edhe tjetër san. Ky s'din. Je udhëtar në aeroplan, rolin e një farë Habib Bajraktarit me gjithë bi. Ja që të di me lujt mas mirë ti. Sa me met pa vizë, natën e mirë. Jo. He, po pardon. Mas po mi falendru ambasador tonë. Po, gjithë qysh. Shkojmë. Po, Qashtu. shkojmë. Shkojmë. Atëherë na kthy me i falendru ambasadorët mbështetësit të emisionit tonë që është Migros, mobilje, mobileria ekskluzive, ma ekskluzivja, ma madhja, ma rëndësishmja, ma e mira në krejt Kosovë është Migros Mobilje në Prishtinë, Gjilan, Ferizaj edhe në Viti. Faleminderit shumë Migros Mobilje për mbështetjen që na jep. Atëherë shkojmë me ambasadën e dytë, dini kompani i cila mirët me dyrë, dritare dhe laminat, me selit e shitjes në Ferizaj, Fushë Kosovë, Lipjan, Gjilan. Faleminderit dini kompani. Ambasada e tretë që është pak ma poshtë se këto dyja është Elektro Un, e cila bën shitjen e pajisjeve elektrike moderne edhe klasike. Kjo ambasadë gjinet në Gjilan në rrugën qarkore, mundi me gjetë shumë lehtë. Faleminderit shumë Elektro Un. Dhe ja, jena të një mbështetës tjetër, është pishina Arbri në Qërim të Gjakovës, që me 7 qershor ka mu bo hapja solemne e pishina Arbrit në Qërim. Faleminderit shumë! O, qorë, kryje ma shkritë se së ndryshëm në ujë. Faleminderit shumë pishina Arbri për me dalë të Elektrostublla, një mbështetës tjetër me pajisje elektronike, që është me pikën e shitjes në Vitisi dhe me kompaninë me linjën e prodhimit të pajisjeve elektronike. Faleminderit shumë Elektrostublla. Kush është tjetër? Miliona Estetik. Miliona Estetik, e cila ofron këto shërbime, filler, botox, mezoterapi dhe shumë tretmane të ndryshme të fytyrës, e cila gjindet në Prishtinë përballë Kuvendit të Kosovës. Faleminderit Miliona Estetik. Moler Gipser Erioni Simon, e cili bën lyrjen me fasada, me kësi farë bojna ngjyra, edhe me farë kësi gipsa shka janë, është me Selin Viti, me pronar Sinan Sinonin. E mos të harrojna Simon me përmen edhe auto servisin Diagnoza, e cila është në Viti me pronar Rinor Aliun. Të duam puq. Atëherë, përveç mbështetësve material, kemi obligim mi falenderu edhe mbështetësit moral, që është ekipi televizionit First Channel që punojnë natë ditë për me na ndihmu me realizuar emisionin, si dhe familjet tona që na mbështesin vazhdimisht. Faleminderit shumë. Po, valla, një dua trokitje për këto çika këtu që s'po kujtojnë, por me marrë mënyrë. Thirrja e fundit për udhëtaren Gjyle Thaqin nga Skenderaj të lajmërohet në dalje. Thirrja e fundit për udhëtaren Gjyle Thaqin nga Skenderaj të lajmërohet në dalje. Urdhno zonjë. A jeni mirë, se kërë që atje dhe të pëlles bo jena. Se shko bo. Po nuk ma la nonën në jo i shorë dhe shkreta pi Skenderajt arë me ma kthy ujt. Kështa di qëta gjujnë ujt, kur të hem shumë për mas. E se lanë ata policia e merë bre vllot, kë ma gjunë te kur të nisët ballona. Po ajo është për hajre, për hajre. Po ku kime shku ti? Në Zvicër, në Zyrih. A jam i mirë. Po, veç atë... A është që ke ballona për Cyrih me shku? Për Cyrih, na e nalën në Bylach, në Bylach nalet. Jo, mbyla, mbyla shkëvet, për dhe suzi dreqit. Jo, jo, mbyla është, pa hajt mirë, urdhno, urdhno në numër 4, hajde hynë në numër 4, hajde urime, hajde, hajde për hajr, për hajr, për hajr, për hajr. Faleminderit, zëti shpërbleft, ka dole, ka dole se për mi prish lëk me të notën që kom hek, dhe herë dhe mojsha që shtë ullë kom flejt pi lëk me mos mu prish frizura. E, a kom që të? Po, po, urdhno ullë. Faleminderit. Ding dong, ding dong, thirrja e fundit për udhëtarin Hajbi Bajraktari të lajmërohet në dalje. Ding dong, ding dong, thirrja e fundit për udhëtarin Habib Bajraktari të lajmërohet në dalje. Ku none ma pru një yrë një ballone. Mirëdita, Hajde, urdhno, po, dasha urdhno, mirë. hajde. A më sheni derën a me lonë çilë? Po pa që më shani Për ku për shkoni, a për shkoni për, për ku për shkoni ky ballon? për Zvicër. Ani, ani mirë, valloj se Porza gabim hypa, merr një ballon veç kur e kum pa tu kom, tha, ku të shku, thash, për jashtë, më hyp, tha, hyp qëtu. U ro thanë ta, kur hypa, kur t'ja nisën ata me thonë, aeroplani i cili niset për Gjermani, thash, ku, ku, për mu, nane, e kanë nolë, i më zdryp shpejt e shpejt, e mu kanë flu, policia me kësi, qenë policive vuqjoka, po të kallzoj drejt, vorë, më kanë bonë sakatu, më kanë mindë që erdha te këtu. Për ku je të shku ti? Për, për Zvicër, të gjemt. Po, e ku i ki gjemt? I kam në Gjenevë. A? Në Gjenevë. Në Gjenevë? Ku? Ua, qëre kë mi, gjatë që e këm po të vizat në ambasot. Ata lëshuna. Ja, ju bo qitë po, ku të vija të të kallzoj. Hajde, hajde. Te të vija vesh me këtë konduktor. Po, po, urdhno, urdhno. Shkoj, bos. Po, po, ta nalem në Gjenevë, aty afro pak, pak, pak pa shku të stacioni, afro aty, aty në kom, për të, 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 për tel aty, aty. Po, po, që, po, po, mos tani se une nuk asihi. Më falë të, shoqa bën një pyetje, a bën pre me ma nol vllot këm që aty në Argao, a din në Bazel që aty të rrethe, a prish punë pre mos vjen ai fejumi me marrë mos të bëj kare, bash të rrethe. Të rrethe, kena me... Që është aty një farë statuje, kështu që. Po, së një farë gjamole që aty ta nalem ty. Ti ajë, ku do me ta nalë ty? Allo, ishtë përblef. Ane, s'ka problem. Ti, ku po do me ta nalë ajë ty? Po, vallahi mu be bas në mujsh më manol të një qenef. Ku të mujsh, ku të ka? Se? A? Se, po të kallzoj drejt, shurra pitutës se të më... Ane, sa nuk u nis halo, hajde, hajde shtash, se sa nuk u nis halo, hajde. Po thua, Hajde, urdhno, hajde. ani. Na shiti zyti qirak që po të kesh shqip, s'është asi në Gjermani se sens na kish marrë vesh. Se të njëherë që tash, të qyre dhe rinia tonë, kanë përparu, kanë hecë në shkolla. Në të hodhe dhe bëks Kosovën, të heku mollin krejt, kështu po të knaq, ka thot. A një ben me bo më por, dhe, nëse, se më po më duket këto zidnat ku kanë me Po, kjo miq me s'jalë shët modhe se i trëndit, po të kallzoj. Mosh be bas, mosh këtu me hi në kra me dal në kra. S'po, asi. Apo del në livadhe, ti, ata e gjojmë në livadhe, dikun të grumbullit plekit. E për të njëzët aeroplani, dhe që e Se driton. pe moj, jo gjallë, pe moj. Pe moj se edhe, ha, se, ndosht. Po hej, o gjallë, a bën be më të vetë diçka masive që, asi, a? Ajo farë bira aty në shule, kërkun be si shem shelti ishe shpu me ketë. A krejt, pi që njëfit njëve në krya. Bash, po që të kushte me vetë. A din që thojmë na ka njëherë po bje shi për skjellti të nëzë dilli. A bohët, Bero, kjo shurra pasagjerëve të na. Atëherë qetësi, atëherë bëhemi gati për udhëtim, po para se të fluturojmë, do t'ju njoftojmë me disa gjëra. Po, ka dhe me kusha? Atëherë, a jena gati me fillu me rregullat? Më falë, a bën bre edhe një pyetje me ta vë? E ku na ktheni bre bukën, se u myta të hongër bukë, thot di qa une. Ma vonë buke, ma vonë, tash jena me disa rregulla. O, gjallë, para se... Para se mu një stash të veti diçka, se nuk e posh, kërkun halo, por hinëm këtu. Ku është aja gruja e pilotit? Cila gru, zotni? Cila gru, bre? Aja be që vjen këtu na bën hizmete, na prit mire, na asi. Këtu, asi. Cila bre, prit, e, ka dal bre, her, ka dal, cila bre? O aja që na asi ish be këtu pare, që na asin hizmet. Aja be shqiptarët, a di që i thëshin këtë në here, se cilë që arke pi, jo, është ishte ke e kom zonë, e kom zonë. O, di për kam bë të thotë, o mizë nuk është ajo gruja e pilotit. E kuna? Ato janë qikat e pilotit, se janë trija, katra, ma shumë. Po, e? Nuk është gruja. Di për kam për kam pa thotë, Për kam. se ti si ka rome për atë se e dezet që e bojnë hizmet. Një me, ku, ku. Për stewardesa ki fjalën e? O, bo, se nuk e di unë a janë... Pa, pa, se e dezet. O, nuk e di unë a janë se e di Na e sa prej herë me pere Belgjikës. njerit, he? Nuk e di unë a janë se e di e sa Belgjikës, po... Fort be u kone mira, unë një, kum njofti ju, po thoni katra veç, a nuk të ka ka këtu, a? A, jo, bre, keni fjalën për stewardesa. A, ajo sot mungon, ka pas rast dekje, i ka dek një grua e mis, e është në pape, është aty, apo kupton që? Nëse mërzit një zët ju losh nësh, s'ka me bo, tonë për që atu dhjemi. Po çka bën njeri, dekti me dekti, një gjalli me gjallin, qa me bo? Po ti, dikush ma herët e dikush ma vonë. Se mos mos u mërzit bo, si ka shumë se mu më kanë dek print herët, bile nona, ka pas dek, kur më kanë pas qu nga dimëre. Gëlat kalona. Po, jem rriqetim në për dur të huja. E gjena. O bac, mos jeni be gabim se qato unë që pe po veti për qato, ajo kun krysurja. Bëjke, dikur dalë ke aty përpara, bëjke pasagjer, rrini kejt drejt, tani bëjke kështu. Tani, edhe, se di, po be bëjke kështu, diçka, a, bash qasoj i ka deka. A? Po, vala, mi që ajo është. O, dasha mirë. Të më rëzet të bashkë, të me votën. Tonë për qatë udhe, i bënoj fort. Po, shnosh, zotit po të trujt. O, amin. O, S'ka dasha dosh. mirë. Nëse më falni se u mërzetëm pak. Që ta është me po ta qetë me po, për të këtë drejt se ka të kthejna, kthejna me, me kjerë, po. Ja, ka, ka kalon zhega. Drejt se thyshin o letë me zonë. Atra, muna me shku me rregullat, më falni, ha? Se pak. Po ti vazhdo se na kem të bo ma vet, as guxojmë. Ku, ku, a mish do me na rje Po, ku? prëp. O, gjallë, po dalë në karri ka të mrau, ma që që se, a? Jo, jo, ulu, zotri. A, për pantolat vetë pas. O, në tute, valloj, tha shumë, po. Edhe paguj biletë. Ding sa po dong, thojnë. ding dong. Para se me fillu. Dikush. Se dira, më falë, se dira. A jo, po, të tjë, jo, garant zilja shkollës. a. Jo, bre. Shkollës në ashtë matematikë, se ti, kur dhe nuk. Qetësi. Para se më nis, do të mi vendosë rrypat e sigurisë. I keni rrypat këtu, i merrni. A bëni një këmtyjat e pantullave? Rrypin e sigurisë. A bën me rrëtemi në gjo. O, o miq, po thot me bo stila karate, si kur Bruce Lee, a din? Që, O gjelo, largo pak. Ja ku është okej? njau. Njo. Se më gjithë për pora, gjelo, se pehanë një pajë. Ja. Bravo. Ja miq, ja miq, ja miq. Oh, po moj sa me bo, mo. A qëj, a qëj. O, ku, ku për ty që të shkej kiq, ma. O, hot, ka, e, veç pak, veç pak, se në rregull është jo unë, veç janë shenjat, shenjëzimi është e, detyra Ty jeme. është shenjat e komunikacionit në ajër ku i vënëni më re. Unë e kryj këto, ju veç rreni, ku zha mos bani. Ani, Vazhdojmë. Ani, bostani, o, te dasha mirë. Ha, bre. Po shka pat be që di që Allah një. Kush bre? O, qaja gruja pilotit, bre, se më të O, këndu drejt. grus pilotit, qasoj stewardesi ka dhe gruja mis, let ashtë. Dezë si pas ka dhe gruja miqës. A gjuti raja, a e ke keq o bat? Jo, jo, sheqeri e ka mbyt, sheqeri. Po, të ku ku ka konë të hongër sheqer shumë, e i pas ka rozar sheqerin të unt, e, e ka myt amelzimi. A pas ka mytë amelzimi, o bas, po pse në be nuk i thëshi me të rëzu me ujë me një lugë, me përzi. Një animu pak, o bas, se veç amël edhe gjelb nuk hot. A, A do në me shku për Zvicër tash? A? A të bëmi gati me shku? po o basit, po qysh ja? Ku në të shku? Qa po bënë miq? A, po, zë shkoj me marrë me Legenin e bakallut. Se s'pe thua ti kamariere ta bjen edhe një peshkir lojo me qitë harë që Je, bo që ke je. Je, dhe shamire, je, unë jem lot dillë. Kur? Dillën lohna. Po, po, shni Allah pi dillës nuk e loa. Po ne kishe pi vjen që ti na më të rraftë aeroplanit tera ti na kelbove. Po, për një se... Ding dong, ding dong. A, nëse është tash vakti bukës, po jo këtaj bukë. Po zëti është problem, po në që da ke ke presha. Qërë si këtë në herë, në balon. Setrën, që për setrën, që që për setrën. Është edhe peshki. Qesë edhe peshki, a pilon pak durt? Ja, bo, si, ti, bo, si ka la durt, ma ti, po hajt, hajt pak sa para det, bëll, bëll mira, mira. Miq, a pe dënë të sapën? A pilon edhe pak kom? Ja, ja. Po, po. Jo, se të lo, me i kom. Jo, po, po. O, kamarier, më si aloj, mërë se kjo janë nisë me rrades që të janë nisë pa ullët. Zoj, jena kompani serioze, veç pak. Po, është agjencione O, bo, flotërimit. ngëm. Po, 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 se, po. o, këllu, jo, O, jo. o, pak. O, s'ma përvu ke pak, bo, jo, a, bo, si ziklulla. Ja, bo, pak. si ziklulla. Bo, bo, si, bo, si ziklulla. Edhe tjetër pak qetë. A, e, Ja. oh, Ja, na jena kompania të pleshve, ju ju rrim gati me e pagu 500 frank biletën. Mos ja ba detin, mos ja nisa gjërë, që të me të kishtë afë me se më lirën ka njëherë. Që ashtu? Oh, Që? bëll, Se po ankohe atë valla bileta të shtrejt, jo, po ankohe. po më të kom. Që tash? A, pi- a pilon zoje edhe ti pak A, kom? je, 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 je. Bile halla hopet pak, Je, loj. je, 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 Pak, loj, faleminderit pak. Shumë, shumë, je, veç vazhdo. Të koka i zë, të kaka. Ja, valla, tu kaka i ftaft. Oh, këm tu kaka kon. Ka i bëu në vetit me dis balonës, a lohan kom, kështu që sa stërpika ti bënë. Valla, ku ka gjoli një. Dhe kur s'pas nga po që është të Me dhit. respektushëm. A ko bëj lerë me himu loket, isha lo, valla. Ti bënë tash me qëtë harë. A? Atëherë flutërimi 1 2 0 5 0 6 është i gatshëm për fluturim, duhet A, po. po buka? Jo, jo. E, fillimisht duhet mi nalë të gjitha pajisjet elektronike. Keni parasysh? I kom nol, jën, i kom nol para se më ardh, krejt i kom nol. Me sh... Po pajisjet elektronika, po thu me shpëret, me pegëll, e kom nol pegëllën edhe atë e taj rrëmulloku edhe kom jek mishtrikerit, me mashinë tesha, me shka ko. Mirë. E, O, bat. Ha. O, dashami. a i ke nalë pajisjet elektrike, nalë telefonat, a i ke nalë krejt pajisjet? Tek- Ha, Po, bosit, po, a? A do të menoli edhe bojlerin, a? po, jo, jo, do të mi nalë krejt pajisjet elektrike që i keni me vete, do të mi nalë krejt. O, vallaj, bojlerin nuk e kom nolë. Nuk e kom nolë se prit një ditë erë një mjeshtër me këqyrë se moshat janë rej, e tha, më se nalë një, tha, edhe me noli me shkym, se tha, me noli me shkym, hargjën rrym ma shumë. Po, ma shumë. Bojlerin tha lene veç kollë. Po, po. E, ku blok, kollë, vallaj, botit. E lash kollë, për që ata me pas ditë e kësha nolë. Po, a? Jo, botit, jo, fure, po, po. O, ha. I kom ketë edhe sigurisat në sahata që i kom nxirë. Mu një ma sigur. Ah, E, bravo. i moj këtu. E, Edhe derën e hymjes e kom shel dy herë me qeltë e kom jek qelsin. Mas e kom jek qelsin e kom këshyrë. e, mirë, e ke, më thonë se se beson ti. E tha që kamariera bën me lonë bre këtë telefonin që është një para aeroplani vëcër, atë me lonë që ato. Po, a mos po do me ta nalë dikun në Skënderaj, a ki a bateri bom? Po, zëtë, o zëtë, që po, qysh ko ke mëre ti kaq, Ha. kaq, si kushi, ama nalë një dhe hile bre se pas na harru adapterin, që këqyre i sareti më ka dol këtë veç 5%, veç në Skenderaj, veç e marr adapterin, shpejt hi e dal me një herë e marr. Zvanohesh, nuk zvanohesh, është e filli. Jo, jo. Po, e, ti axha don ty me ta nalë në ikonë dhe ti me marrë nëjsen, a? Ja, Ha? ja, ja. I ki, i ki marrë adapteret, a? Ja, ja, nuk- Atëherë, këtë- bohni gati për fluturim, aeroplani veç është në nisje, mos lëvizni, lirni vipat e sigurisë. Hej lalla. O, gjol, a, a bën mi thonë mëse gutë shumë katë nisësh përpjetë bese fort tot në pikë ti shkreti. A? Oh, oh kej pajisjet ekonomike që i kam rënë në bashkë, që i ka përpjetë, bre. Si tokë jam bre. O, më ka lukë që të më ka që po, të më ka. Moqit, vjellë që të... Qite, qite, a që si veshi këtë qeropa, kam qera në qonë tre, a gjërë që... 30 zëtit ma largën. Ani. Oh, O, hajrë bënë ku, ku? O, gjolë, pse po bën me qështu, po, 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 a? A po hinë për një jekla shumë, a? Sa ma nga zëtit ma. U, u, të të është. O, ku ku në rampa? O, qorë, thuj nale! O, qorë! O, nale, thuj a qorë, se di qa! O, qorë, nale! Pe... O, qiki, s'po të që ti lëmiti? Ku ku për trimisht, tu kake? Pa qysh, s'po du na që qëllë bojëm. O, shyqyr u stabilizu pak. Ha? Alo, më të kam rejtë ma. Era fasolo të ardhë. Oj, jo, a kam njerë për për më të këtë ka bo nevojë për tutë. A fasol keni për dreka? Fasol keni, a? A pe bini qatë bukë, bre se? Për bukën na bën bre se di që unë shprazëm, bën me ketë, pel bre diçka dhe një herë bukën kur na bene. Tash se ta të një herë aeroplanin, le të stabilizohet, mandej e u bim bukën. Ani. O, o, dasha mirë. Që kjo aeroplani, o naftasha, Jo, me kerozin. me benzin, po argje ka shumë. Që është po kini sot, me mojë të këta balona, bënu. Miq, këqëri ret, këqëri më re boll për boll. Që, me të ret pësht. Oh, për një rej në hyp. Po, Kënë e bre naj dëvë se ti din. o, pa zotë. Inshallah në animan zoti se. O, A e ki bre ti miq bili. Ha, bre. Kësi business class edhe ti e ki ja. po, po, që? Unë ku mo të Valentini në Gjukovë. A pë edhe unë, te qaj, ABC Travel, a ke? Që tu qaj. Pë. O, gjol, a ke benzin, a? Jo, kerozin, po ti nuk e din shka është kerozina, me kerozin. Se din ti shka kerozin. Kush nuk e di shka o kerozina. Kur e di unë që si koni le, më gjol. Se ku din ti? Kur i kum ngu kongë të unikatilit unë, Se shka ka lidhje unikatili me kerozin të aeroplanit. Mërë nuk ka, qysh s'ka lidhje, pa e di që ka pas atë kongën. O, s'po më ka rripi, më që thash ta bëj spëtin, këtë po, edhe që s'e bëj unë. Abstrakt i kom shok, se konkret ka rol, shumica gjujnë kerozin me po, të koll, rregullat e mia, ko gjëmajrë mu po mrujnë, po apet, apet di? Po, A, 1 milion rrugë, 1 milion vija, 1 milion opcione, cila melodia, me mujt mi bo 1000 kopjet mija, e me mujt mi qkip në Gjermania, Suedia, Austria. Miq, e pirëllat këftë reper. Ti pjap kalojshë mëre këti unikatilet e këtyne krejtve. Por, bërë që s'po do më qelë që në fillim, unë ja kom bo tekstet e para, unikatilit. Tani masane kur bon jemin mos marro si po shmo. Ding dong! Qarë dikush ape. Jo, të shku bukën zërmi. Inshallah me rezët i bjen men. O, ti be, jam që të prit apo bjen sen, ko marrë diçka me veti unë. Edhe unë, po. Oh, Që e zoj orno? Se e lype bukën? po që si e kam veç ma të modhën e të njejtë. Ja, kjo është sandwich, zoj, sandwich, orno. Qka është kë? Sandwich. Është në gjuna krytë, ta thej ta njëre me ta. E më falë me të vitë, të me... E, 400 franga e shit një që si sandwichi, jo? Ja, zoj, është sandwich, shtu e shërbej në aeroplan, dash me hangër, ha, mos dash. A, je ka në herë në Dubrovnik? Ha? Dubrovnik, a je ka në herë? Jo, ty bas në di ku i bjen. E, ta marrë me një me hangër, mos ta marrë me një, ta shile derën shtrupin Dubrovnik lo aty, që ashtu që? Që e Se zot, se di gjuhën. e, që e zot një edhe për ty? A, po, se ku ta ato jap tani kësaj. Po. Mo e bo ti të Jo, për ty është sandwichi jetë është zot një. Për mu? Po, Që këja? po. Anë? Me shka o kë? A, kjo është sandwich i pulës, është i letë. Bre ti pul, na i O pula në to, gjol. Ku këtu a veç me spret pulës e këni bo, a? Pis dy, tre herë. Aromin e paskat pulës, Ama ama. bre dhënit janë O, veç në cik, pas kam qitaj cik. Po ty be pak. Jo, bo që ti jo, merre këto. Merre. Po, më fal, kamariera, Ka pe po o bre. për vetit bo mirë, jo, bo që nuk më mirë kjo mue. Merë edhe qëto Ti veç të. të fole me re një herë. Po. Aha, po, me shka? A? Shka e ka donë? Mua? S'po ha që kjo, a? Jo, ma çfarë? Po kjo s'm vjen as në lukth nga bocit. Shka që ju ka qillu orez, edhe një pulë që ja katër kon për pjetë. Ti e ke mirë, që kur ta shti mos me pas ku me shti lugën pi pulës qashtë madhe aty, e, na po presëm, kur kena pritë tash, po pritëm hala. Po, Shka nuk bone? ka oriz, nuk ka oriz. Ani, mos pas të oriz, veç pulën binajt pjektë edhe ma mirë. A, po donë ti diçka tjetër me hangër, shka desh ti? Edhe që a bën edhe një pyetje me ta bo, ai magjatyri që e ka maru qitë bukë, mos e ka bo djali ti dy muj se e pas ka bo veknën e vëgël, kur që si veknës kum po. Oj, zoj, të kallzova, na jena kompani elegante, na kompani serioze, kompani me renome botnore, na nuk shërbejmë shka do. Urdhno, çka po don? Si pra suxhuk për mu. Po nuk ka suxhuk këtu. O vlo. Nuk ka në aeroplan suxhuk. Jo, kom unë e kom marrë me veti, mos u ba marak hesti. Veç me ma përzhit gjakëve, ku marrë djegës, bili thua saj magjaturës nuk e përzhit shumë, veç pak ja kallzon zjarmit. Qyre, qyre vllovi jem, suxhukin. Qyre? Ha? U kërë suxhuku. Ma do, të knosh. Mos e lëkurën hiç. Hiç. Ti, aq, a ki ti naj kërkesë tjetër, se kjo paska suxhuk, a po don ti naj sen tjetër? Ha? Ha? Ku do ti? Ha? Se oriz nuk kena valloj, po më vje A keq. pe merr me përzhiti këto, mos ja kërkesat e mia njerë se do me ngulfot topi mënys. U, nuk përzhiti se nuk kena fërtere, oj motra eme, s'kena Na s'keni? Fërtere s'kena. Jo, ka komune, hiq mos tanin, qyre? Mi vetë edhe këta për masa për dëjnë se kom sa dush një kile kom. Që? E orë e pregadit. Se ma gjepën se pëthujnë fërteret në Kosovë. Oj, zoj, nuk përzhitet suxhuki në aeroplan. Shtine mrena fërterën, shtine mrena suxhukin, s'ka suxhuk. O të shamin, nuk kime vëj me boris ka tulla. Vë që qonë për midisi edhe, e qëtë të shtë hunë, në qënë të A se kur breshkën, kështu, a me ne suxhukin të të kqyrë. Ti zhopën. Oj, hane suxhuk, hane shka doni, nuk ka oriz, nuk ka këtu suxhuk, s'ka këtu, u kry puna. A një mëre hopa përzhit ma një më përt, veç e kallëzoni ftyrën e juve jo kompania serioze. Bash, pas kanë, të fali një e ta. Hej, o bocit, shka veç pulën bire thokë. Kujde? Nuk ka gojle që s'ka oriz, veç amunit koftë pjekë e mirë, që ja ka të kom për pjetë dhe mashtë. Po nuk ka pul. Në aeroplan s'ka pul, s'ka suxhuk, s'ka fërtere, s'ka pul, oj, s'ka, mak, mak, s'ka, po, s'ka. Tani më thejke, ha be bash leqë aty. Si pas kanë qitë këtë Ja shumë. mëse se më vjen gërdise e ke ka shu, që te kur dush. Një më është, në gjepën. Ja qëj, një pa në rritë, këtë më rritë. Hej, Ja, ja ka ka shumë po. o bo, që në dëm. Hase, kuk një fukarallak ju. Tani më veç që kirozina, shka, shka son kirozina, ti po më ka zëm. Një bo që më stët, se kjo është e unë. Ha bo që, Lere punën, e që e pjek ma që e të një bjerë të e hona. Qysh mërë pul, Pul, pulo, nuk ka knus. Ka e kishti marrë ti në aeroport pulën? Qysh e kishti marrë në aeroplan? Pulën e kishti në aeroplan, a? A të favori, ja? Qysh e kishti vlo pulën në aeroplan? Që më shëkum Ka e shti në marrë pulën në aeroplan? Për dire, gjoj. Për dire, kjo është e u, që s'livri ti që Qysh më orë, po, a, a ki hina për senzor? Po. Po ka shti në pulën? Po kjo hekër s'ka. Ai, para saj në hini një i zi, i bëj kësa mu i ka tit, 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 tit. A për djaj kozmoni që ja pat rast plum të altijës në tuqë. I rëjmë ke, që, shu, shu, kërk, edhe e shashtri se pulën. Ngëm, kjo është e urtë, kjo shkua kur gjo mrena. O, merr. Veç i kom thonë shumë e zbazon se se të përcina e që. Na e mes me se ti. O, ka dale, shti në pulën mrena, se s'kena pulën ku me e pjek, merre pulën shoku e ki bo plan, s'kena ku me e pjek pulën në aeroplan tu, largo, largo. Ligj, a ti jep edhe të kjep të reja. Në shtatë shkujnë me të, ha? Me pulë bre shkojnë masit ma pjek, po o gjol, musha me bindi qysh. Ngëm, bocit. Kallaj e ki. Qele gjomin e aeroplanit, një dritore qele qele ndush, një, po ju, ngëm. Shko për masa që tu, tu maturri. Edhe veç në gjija për kom kap, që të jashtë, bash tu maturri, aty, aty ata maturat janë në nxehtë, në flok. Bilen, ndash me ta rrëtlu këtë, me ta repe, me ta, me, me ta naun, me ta pjek, shtina aty mrena ka rrëtlu në të flotrat. Ta bujnë për 3 minuta ta pjekin, 3 shumë. Po, kjo pasësha. A ko pasësha? Jo, ne ko veç një bilet, te këtu. Te mrena në aeroplan, nuk kom e zhdrit, kjo se A hata. Shërvesh apo e do nisht përzhit? Ja, ja, veç mos u bëj të loshër. A, ja, Veç ç'është të bëjmë? A, se është bashica të nejt aty hazër, thash, ta ban shërvesh bile. Ma aty ti kallzoj. Jo, jo. Se ajo s'ma të huaj. Jo, jo, kujt të shku ti? Jo, jo. O bocit. U lë kujt të shku? Ja, ja, po vi pak. Ha? U lë më. Ja, po vi pak, pi kallzoj. Asoj na, se s'ma di huj nuk din. I kallzoj qysh me pjek. Jo, ja, pak, po vi pak, ha? U lë bre. O, mi, gjëllë. O, lë më si jep Ma si tu ka, ka që aty, o gjonë. O, qy, që ja unë e theva telefonin. Na lë. Oh, ju. Ju, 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 ku, ku nona jam. Bocit a bëdet për shia. Si ja të marrë. I mërra, po një mërra, veç lule lokën. Kejt i ki. I ko marrë. Bësh. Që se mu do klype edhe gjatë. Ja, Allahu shpërgjit. O, bocit. Je. Ha, ha, një, më stani, më s'dje morë. Hm. Qa paska? Një jo. Që? Që edhe kip t'i lashë, unë t'i lashë. A tu, a tu, a tjena? O, faleminderit shumë të rëgjnera. Merre dhe bukë. Ama. Veç bre migj, po na di qysh na ka... Që, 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 e për sta se mos na ditë, vëlla mi paska shti ploka. Pa të ligjon, na? Qëtë qëtë së gjënan të, qëtë qëtë. E vëlla, po s'ki fa. Qëtë. Qëre boqit, kur ta kis, mundë me kis si me një unë, se pa. Ah, Bresk, nuk kam se s'lejoj, ta pisa në aeroplan. Se stërpikat. A ke pagu edhe ti biletën që se që pe thëjnë business class, a? Dhe me pagu të në atë bilet një tavolin me hongër bukë s'ke. Ja, ja. Unë që kum pagu, po... A? A më dëlloj shpet. A? Ma kam pagu gjem, se ata i kam biznesmina. A po a? Mm? Ku ku pas kënaqka? Djotën e kanë zonë gruja jëta. Po, po, e? A ma pak të gjukë? Ua, shnet ju boft. Hajde, bërë, bërë. Jo, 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 Da, bu do pak. Jo, vazhdo. Që ka të në të mirë të zotit kanë qenë. Po, ba, në mirë ju boft, Zoti dhashtë bereqet, veç për të mirë, ha? O, dasha mirë. Ha. A për na i bje do krebe? Po bre, se hitë pa e kry pak ligjonin se në ha. Mush, një bres, një e kështu në shpi që krebe. Jo, për veç këpo të mese se s'ka kry vëllaj, nuk... O? S'kena kry këtu. Ha, ndo. Mirë, ti është për të këqyrë qaj zezau, kjo për të lakmë. Lakmë, se s'ka po, kur... Pa të ligjonin të Kosovë, se... Po se kam një të mjedhon, vëlla. Hajde, bo, ti bërë krypin, ha? O, s'ka vëllaj, s'ka, s'ka pas problem, s'ka. Në dhe së gjukin që ma lika. Faleminderit. Mirë, bo. I baba, tonë kë ballan. Kryp nuk kene. A? Në s'ke shë gjorë se, në mësu pa e në pak në kryp, së në ha. O, vëllaj, s'ka, se s'ka pas problem, po... Shko be lipja pilotit në shta ka? Jo, për se marrë, me dalë me lypë nuk i shija të masë. A që të në qëllë? Jo, për se se s'ka nuk. O, nuk pritoj, o gjorë. Ha? Nuk pritoj, vëllaj. Jo, për se... Jo, Ma thë, mi, ma thë se të shkum për shatë Jo, të se kjo- reumatizët kemi një ka. Kujt të shkum, Ballan bre? që në të më ti, unë. Jo, për se s'nuk ka në marra. Do krej besa të aman? Le, ane që ta bijone. A? Se bravo pingu, e dhe gjorë. Ma mos më shkon shumë. A të marrë? Ua, dasha mirë. Do krype më s'ka qëllu. Opa. Që be bosit krypa? Bema. Në do të me ditë me li. Ku pa do me ta qitë në buka në aty? Që të pak në dyrë, që të Jo, jo, se të rëshet. Kështu kthej dyrë. Unë e në gjy. Zotë që përbli. Faleminderit. Amin. Bozën. O merë që se në shtaj vinë, ku shkove? Ka ne, ka kërku me një vendin. Ja, Ne, aha, bosta, për thotë. kënau që zemrën ma kopët ka ozej. O, jo, Po, po, ordo. merë që ta kryp. Ha? Ha, Merë s'don ta mo? kryp që... Se në shtaj duhet në i thënë. Anë. Apo do ti më shlak më, gjallë. Jo, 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 faleminderit, veç vazhdo, të mirë, po. Për thotë. Vazh, Allahin, zemrën ma kënau që. E ty ja për takon, apo të shkëniq? Valla, veç të prashit në ora, që të kom hongër, këshën që, a një shumë. E vazhdoj të interesant e mu. Ja, gjyl, e business class. Ma kishim pru një tavolin, këshën na biznesmena, na kam pagu biletat si biznesmena neve. Një në stokime dhe në. Atëherë, Ha, bo, që ta përdan. ding dong, ding dong. A unë e kësha? Atëherë lidhni rripat e sigurisë, është koha me ateru aeroplani. Unë në të hona. A të gjatë me atë ruaj dhe ploni që tri orë jem të ly bët. Zemra këtë më shupi sëntin, e të që dash për këshirë me ma në olaj aeroplanin, na ma len bukën vetë. E pa, po gjellë. Po thuj bre not kam ati pilotit ti bën vesh edhe një trek rruga vesh desa të kryna, se një tem, ma sheshëm s'kom hongër. A mund të kam, nga, na bje do ujë bese. Do më në me të do Se edhe ujë. Keni krypa. ujë këto? Uj, po s- Mush e ku dush, do hajtë që nuk zgjedhëm na. Jo, jo, më se më shëshële, qysh nuk zgjedhëm se shkën e mush aty. E gjytë. Jere, bo ti, po, ku kime shku ti be? Ku thove? Ha, se uj. Në Zvicër. Faleminderit. Po, barda, barda që Jo, jo, pi, ajt pije që është të marrë Je me se gry, bërë kësën e reklamë. s'po du. Ha, ha, bas. Nuk po du une, nuk po du, pije veç ti. Zotit dhe është bereqet për patligjona, për krejt. Ja, mos ta nxitim se ja mora pilotit e... Mos gëtë sa para kështë se është morë. E, të kush ki me shku të aha, po s'faleminderit. E burre te i feju me atë këtë duhet që të kum kallëzu në ambasadë. Ah, po, vallahi. Mu nuk ma dhanë vizën, po jam kum shumë i kum kallëzu. Ne me, çka ju bone? Po, e kum pas me pasoshin. Serbije se qikë më s'pënine, kërë se më. Pa qorën kanë detyru, pa që zotin, që më kanë donë këta pisa. Atëherë bajnë gati, lidhni rripat e sigurisë, aeroplani veç është i gatshëm me ateru. Po veç t'i mbledhi tryshat? Edhe pak o ba, o ba se nga më ota shami, nuk bën me shkel nëpër trysha, se në tru, Është një bash, i zotit. Bash në trysha mund më konë biri qepi. Mbledhe dhe ti tuat. Mm. Sa i kallëzën atina. Se ty be një kisha mbledhë, se në buletën nuk ka kam pagu me m'jau shi bërllokin. Veç i kish konë qaj rast vdekje grus pilotit, e për më dhimë se e edhe të po hyzmet në po me dhe në aeroplan, i bjen shumë. O, oh, me të marak që nuk e posh, ato. O, e mjet marak se s'më ka hangër të pulën, veç haj. Allah, e hanë. O, bat. Hmm. O, bat. Ah. E krytëm na, sa me qapërish pak, Qatë pulë. Ha? Qatë pulë. Cilën pulë? Qato që ta dhash. O, oh, pulën që më hape me pjek, o, oh, ka shku poshtë. Ku ka shku poshtë? Pasha zotë, e ka marrë veç që kam qelë xhamën, e ka marrë me atë, fryma, e pjek, një shko me ka marrë shkyp, a hiki pula, hiki pula. S'ka pulë. Pasha zotë, s'ka pulë, se s'ka pas problem. Lidhni rripat e sigurisë dhe bëni gati. Pëtrën se ka marrë piloti të hongër. Jo pasha zotë, jo pasha. Po pasha të e lëvë. Qere, qere, vjezën mas veshi kum nive, ti shka i thash Po pasha këtë struju djegëshin ta se s'ju rrej, nuk e ka hongër. Ti ora be, se dakiki më zotë. Në i shola të më zripëm na aty, ka të kthejnë të kënina pik pikë, bo. E, ba, nga më i dashamire. Qëri be qëto pirde, A i kom marrë të mira heq. Qëri pirde. O ja kom marrë një kësi. Një resë të marakon të interesant, oh. se herë vjet, dy herë vjet, dy herë vjet i ndrron pirdet. Jepi mani, po. Ja kom marrë të mira, këshyre, a janë plesha më nasha ty bezdimit. Sa more metrën, miq? Hmm? Sa more metrën? Më falë që po të ves, atë, atë jam kurreshtar kështu më ditë. 35 euro, pse? Do të shes për 20, po t'jap. Ja, ma e 2 euro e ke marrë të rrajnë. O ka, o ka, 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 ka 4 euro në pazari kom. O, si në të pazari gjithë që të tjerë. Ding dong, ding dong. Të mira, pa ves ves, veç i gëzët. Po thu që i pëlqen, a? I pëlqen se të mëdës të rejën. Ding dong, bani gati, aeroplani është i gatshëm me zbrit. O brat, O dashamir. O dashamir. O shuj se o të zbrit, o të zbrit. O, ku? O, i pafta gumat e hëngë të asë të të. O, Gjorë, që këthje me rë. Ah, në e shatë jetë në mi. O, Gjorë, A në makinol be këtu në Zhunevë? Fluturimi 108 2 1 2 1 2 5 2 është i gatshëm. Kemi arritur në aeroportin e Cyrihit, temperatura shënon 25 gradë Celsius. O Gjol. A thash në Zhunevë, o Gjol. A thash mu në Zhunevë, unë të ku di me shku për Cyrihit. A thash atë tash te rrethi në Bazel te skulptura kështu. A besoj kemi kohën e mirë ta përvjes. O Gjol. Aha, bre. Po a të thash unë në Gjenevë tash mi qitë punë gjembe me ardhë më marrë në Cyrih 350 km i kam me ardhë 350 më këthy 700 km në dhoja janë në gjallë. A, po bojnë gati se edhe Edhe të kallëzova. Edhe pak komunal aeroplane edhe ata do e trëpisin të tonë ba. A të na la loa? Jo. Po të dhjetë. Ding dong, ding dong, erdh aeroplani. Oh, shyqyr, edhe një herë pështu, ma i gjallë. Ku, ku, po, o gjallë. Qysh unë, unë po ta qef me shku në Gjenevë, thash, ta këqyri. Po ku i ka të më shku për të hëngë dreshi që dhe të zemlove më. Qef, të gjallë se ma kam bli një kerr. Po, për në ka këta zë fillim, shka, unë fash kerrë kam bli, po. Pas po harroj mi se jam plok, një për mena, mi rritë për vera për dimën. Haj. A, në si... A kam bli far kerrë, ja? Po, gëllë gjash. Po, a? Po, nuk po besoj pa shku me po. Hajde, a këta është tash me kerr, a këta është me aeroplan? Ja, ja, i kallzova edhe kësoj në shoqës, i thash ka të kthejna kthejna me, me, me kerr. Shete, cilën ta blu? Vallahi, bre miq, ki me mungu se për të qysh na ka ro edhe na basot. Jo, kthimi se bën edhe ti, veç një drejtim që ka të kthimi, kthimi bashkë. E miq, apo të pënën radoka, apo të ka zi që po shkoj mu martu, unë nuk kam qysh mu kthy. Oh, po harroj. Atër zgjen rrypat e sigurisë, bën në gati, atër rimi ka, ka ndodhur. Oh, ku ku qirapat, atë. Hajde, ka dole, që si, hajde se do më thash atje, nëse është problem, ha? O, është të shtin pak. Që ta kufera na bjen ti se të pagu më bulet e këm me ma pru kuferin. O, pas, më të kutu, më të zinjeranin. Ha? Më të zinjeranin. Ku me zonë? O, shtim, shqiptar. Ku me zonë, Te bre? dalin pinatonët, mere, mere kuferin se ta vjedha kur. Po ku me zonë renin, në në që e të thonë? Ti e rati se, këtu bohën kishë qashtu, ku po këtë vinë, i tutën ligjit, bacit. Faleminderit shumë, bacit, për të mirë. Kur të kthehet aja mas polit, selam bëni për meje. Ditën e mirë. Hajde, hajde, shumë. O, ka dalë. E... Super ekskluziv. Kam thonë, ja, okej. Ja, më zajvat. Gjyle thashin nga Skenderaj të lajmërohet në dalje. Tu ardhë po orza të knjena, veç kur mu kanon një balon të kom, tha hyp. Hypa. Dhe? Një dita, o, të shumë mirë. A, më shelni derën veta. A do të më mshelë, dhe? Ne për mos marrë me derë. Ata kanë lëshua Ka? vizën. Ja, Ojë, të kalë që këtë vija të. urdhë. Ha, urdhë. O, bocit. A, s'po hina? Po, kanë mështë. Hajde, unë hekta më shpinë. Kështu po të knaq, ka thot. Zarë për malluqëm, si me shiqarë për ndë. Mira, unë e lash nome. Vazhdoni me tekst. Vazhdoni. Zoti ju lash nësh mos u mërzitni. Kofsh nësh, Zoti pa të rujtë. Tre, dy, një. I peti, që ko me gjithë? Oh. Për vete. Hajde, si utrë ma ka shnu shkrujt, është veç Hasani. Ja, ja. Ja, ja. Hajde. Me s'koj Zoti t'lash nësh. Po të si fshike lëtë. S'koj, mos u mërzit, Zoti ju lash nësh. Tomë për që atu dhina. Po, bocit. Mos u mërzitni. Kofsh nësh, Zoti pa të rujt. Jo, bocit, s'kemë me po. Jo, bocit, jo, i. E mu më ka dek, në unë e më ka dek. Bota. Tomë për që atu dhjena. Ka me bo tash njeri. Po, valla, bocit. Kofsh nësh, Zoti pa të rujt. Dishka, a, a, bash qasoj i ka deka. A? O, dasha mirë. Jo, jo, e biskoj, po, bo një fushë, me bo, me dek, në unë një. Ku e qetë, bëti dasha mirë, e bash sad me dek, që kem të shku në, bo, pa ta qef me po, po. A po thua, të ka jetë zhek ty. O, ka të kthena, kthena me kerë. A po? Po, se t'isha kthy kështu. Po. Zhuva, bes. O, se ishin letër me zonë, po. Mos të më dil për pora, qëllë. Tash, unë i kry këto procedura janë veç shenja të njoftimit për rast rreziku, po. Në një bocit bisht më të vedi, shka o, A, bre. dasha mirë, bre. A, bre, o, dasha mirë, bre. Shka pat, bre, që diq? A, mos e gjuj ti renja, a i e ki he që batë se? Kanë, bre, kanë. Katë grunë e pilotit. A, o bacë, o, me i kom i kom prej edhe thajt edhe. Na jena... A. O mos e mlidhi nërmjet gishtave të komëve kësi të gjithë. Hajt. Qa tha e bën aeroplani vallzën? Po thot në të shtin në tretën aeroplanin. O gjallë, o dashamir. O, Veç i thu dy herë e kthen kështu pak, ja kallzën. Zemër ma knaqin. Ka kemë tu. Qa po thu se s'po të një? Hajt.